Bashkia e Shkodrës akuzon korporatën elektroenergjitike shqiptare se nuk ka bërë njoftimin për nisjen e shkarkimeve nga portat e hidrocentraleve. Në një lidhje direkte nga Shkodra për Scan Update, kryebashkiaku Bart Spahia tha se autoritetet lokale, bizneset dhe qytetarët nuk kanë pasur as kohë që të përgatiten për vërshimin e ujit. Në vetëm një ditë rreshje shiu sa të dendra të vjen, Shkodra nuk gjendet në këtë situatë të përmytjesh, përveç kur hapen portat e hidrocentraleve. Do të duhet ishte njoftuar Bashkia e Shkodrës si edhe qytetarët e territorit tonë për hapjen e portave të hidrocentraleve në kohë reale, që ka të nga kishtë dhe në jo vetëm ne si institucion mundësin për të reaguar dhe për të lajmruar dhe të ardhur në ndihmë me gjitha kapacitetet tona atyre banorve, por edhe ato vetë do të kishtë të një mund të merrnin masat individuale. Në këto kushte, kryebashkiaku njoftoi ngritjen e një grupi pune që do të analizoj dëmet që janë shkaktuar nga uji. Fondi për 4% që i takon Bashkisë Shkodër nga bugjeti qendror do duhet ishte 60 milion, por në fakt është miratuar vetëm 29 milion, edhe ky 29 milion është bllokuar, le të themi, nga vonesat për dhënien e ligjshmërisë nga ana e prefekturës Shkodër, si dhe kushtëzimi për përdorimin e këtij fondi vetëm për kompensimin e panesave të prekura nga zjarri. Rreshjet e ditëve të fundit kanë përmbytur mijëra hektar në qarkun e Shkodrës. Kjo është një situatë e përsëritur që vazhdon të sjellë dëme të mëdha banorëve dhe njëkohësisht edhe arkës së shtetit që duhet të kompensojë ato.